Ne kemi përgatitur diçka si kujtesë e marrëdhënies dhe dashurisë që kemi për njëri tjetrin. Në mënyrë të veçantë më jepet nderi që në emër të Partisë Republikane të ofroj këtë plakat për Zotin Sabri Godo, lideri historik themelues i Partisë Republikane. Në përgjithësi më jepet për të folur, po sot që kur u nisa të bëjmë gati, isha e mbushur me emocione. Dhe po mendoja që një jubilej 25 vjetor është shumë i veçantë, ndoshta se vazhdon të jesh i ri, i mbushur me shumë dëshira, me shumë emocione, me shumë vullnet, dhe në të njëjtën kohë ke arritur dhe një lloj pjekurie për t'i bërë, si të themi, zap emocionet e tua dhe për t'i çuar në rrugën e duhur. Prandaj them që ima do t'a gëzonte shumë ky 25 vjetor me atë qetësinë e tij, do t'i uronte partisë një jetë të gjatë, shumë të gjatë, të mbushur me gjëra të bukura, me fitore, me suksese, me ide për të ecur për një Shqipëri gjithmonë e më të bukur. Desha të shtoj diçka, e mbaj mend vërtet, më falni, ditën kur gjendesha në shtëpinë e babait, ishin ato ditët e dhjetorit, të janarit, kur ai si një adoleshent i mbushur plot hynte e dilte në shtëpi, edhe pse qeshte pak nëna ime, i thoshte mbau pak se nuk e ke moshën, dhe një natë vjen në shtëpi Vangjush Gambeta me Petro Markon, u mbyllën në dhom, un gjendesha në shtëpinë e babait në atë kohë sepse transferohesha në një shtëpi tjetër. Dhe ishte dark, kur doli dhe tha, vajza isha bashkë me motrën, ne formuam Partinë Republikane. Ju si ta shikoni të arsyshme? Dhe mbaj mend që i tham, atëherë na shkruaj në të dyja, jemi dy antaret e para. Dhe them që jeta shumë vjeçare në Partinë Republikane, ndoshta e lodhi fizikisht, por shpirtërisht ja shtoi jetën, pasi ai me çdo qelizë të shpirtit dhe zemrës jetoi dhe u përpoq për ato dëshira që vjet e vjet të tëra i kishë mbledhur për të realizuar një Shqipëri të lirë, një liri të mendimit. Pra, them që politika dhe jeta çdo ditë në parti ja shtoi jetën dhe sot patjetër do t'ju uronte një jetë të gjatë Partisë Republikane.